Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Falendrojmë Allahun dhe gjithë një madhërojmë atë. Aja është i vetëmi që meritan falenderim dhe madhërim. A ti i qofshmi falë për gjithë të mirë që ne i ka dhuru, e si kur të filloj me i numru, as njani prej neve të mirë, atë shumëta që ne i ka dhuru, nuk mujna me i numruen. Për shëndetjet selamat, ja dërgoj Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam. Të ndërum vëzër dhe ju motra, u përshëndesim me përshëndetjen islame, Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Duke ju dëshiru juve, familjarë të juve, dhe të dashurve të juve, paqen, mëshirën, begatin, mirësin, e të madhët Allah gjellëshanuhu e gjellëgjelalu. Hamdi qovë Zotit gjellëshanuhu që na i mundësa neve regullesh kështu për gjithë të shtune, që të jemi zbashku, që sa do pak fjallin Allahut Muhammed Mustafas, djetarve, ta mësojmë dhe ta interpretojmë, po të njëjtën kohë edhe gjuhën tonë shqipe, traditën tonë, zakonin tonë, gjithnjë duke e promovuan, duke e përkra, duke i dhon kurajë dhe duke u munduan që vetëm kjo të jetë mbi sipërfaqen e tokës në këtë pozitë gjeografike ku po jetojmë, e kulturat të tjera, e zakonet të tjera nuk na udohen sepse i kemi tonat që janë më të bukurat dhe më të mira. Vëllezër dhe ju motra, neve sonte kemi përzgjedhur një temë që është shumë e mirë. Një temë që neve është duke na mungu. Një temë që shpesh ndoshta edhe shtrojmë pyetje nga një herë, pse nuk po mujmë e shijuën. Tema sonte është ëmbëlsia e besimit. Ajo ëmbëlsia e besimit është duke i mungu çdo njerit. E ky dini Zotit xhaleshanuhu, po e sjella të paqen shpirtërore, atë paqen intelektuale, atë qetësien fizike, atë qlodhjen, atë shkarkimin, vetëm këtë dini Zotit xhaleshanuhu na i sjell shkarkim nga çdo emet, nga çdo ngarkesë, nga çdo stres, nga çdo problem, nga çdo telashe. Ky është këtë dini Allahu dhul xhelal që na jep shpresë neve për mes kësoj ëmbëlsirës së imanit. Besoni që dallimi ati besimtarit dhe jo besimtarit është sikur dallimi i natës dhe i ditës. Se besimtari e ka atë ëmbëlsirën e imanit dhe ai ushqehet me të. Ai ka një forci të mbrendshme të madhe që të tjerëve është duke ju munguar. Profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë një ditë shokëve të vet, kur e pa gjendjen e tyre se edhe ata kanë filluar nga pak mos me ndi ëmbëlsirën e imanit, dhe ju tha, kush i ka tri gjëra, ai ka me e shiju ëmbëlsin e imanit. Tri, e para, të jetë Allahu dhe profeti i ti i dashur apo më i dashur se çdo gjë tjetër. Kjo është bukur me rëndësi dhe me interesë. Shiqani prioritetet tona. Ka e kemi në pikë të parë? A e ke Allahun, Muhammed Mustafan? Vallahi, nëse është Allahu, Muhammed Mustafaja, për Zotin e lumë, këto gjërat e tjera krejt kanë më të ardhën më lehtë. Kjo ke e para. E dyta, ta doj tjetrin vetëm për hir të Allahut xhaleshanu, për asnjë interes tjetër. Dhe e treta, ta urrejsh kthimin në mosbesim, kthimin në rrugë të liga, siç e urren veten me u hudhën në zjarr. Kush i posedon këto trija, kush i posedon këto trija, e ka rritën ëmbëlsinë e imanit. Pse na sakrifikojmë shumë për fëmijët tonë? Pse na bojmë shumë, apo çdo gjë japim për ta? Sepse na i duam fëmijët e tonë? Dhe për hatër të asoj dashurie që e kemi për ta, neve sakrifikojmë shumë gjëra për ta. Edhe gjërat më të rëndë, më të edhta. Sakrifikojmë gjumin, sakrifikojmë shëndetin, sakrifikojmë kohën, sakrifikojmë ditën, natën, udhtojmë, punojmë vetëm për një mirëqenie më të mirë të fëmijëve tonë
dhe për ta gëzu dhe për ta formu ata në formën më të mirë. Kur një pun bëhet monotone, kur një pun bëhet pa dashuri, pa knatësi, ajo nuk zgjat shumë. Krejt pun që bëhen pa dashuri dhe janë bo monotone, ato pun nuk zgjatin shumë. Nëse njeriu nuk e don një pun, ai nuk e bën atë pun për një kohë të gjatë, ndërsa punën që e bën, ai e bën vazhdimisht, po e bën me qef. Me dashuri më të madhe. Ai rren imam 65 vite, mirë po ka e lanë edhe mas 65 viteve me kontribu, me këshilu, me punu e me vepru. Ai ndoshta është 50 vite mësues, mirë po ai punon. Ai tjetri është kuzhinier me vite, mirë po për çdo ditë mundohet me sjell diçka më të ëmbël e më të mirë. Ai tjetri është shofer, mirë po e bën me kënaqësi e bën do të atë punë. Ai është tjetri mekanik, ai është tjetri diçka tjetër, po atë punë që e don, edhe pse është e përditshme, ai e bën me kënaqësi. Kurse atë punë që nuk e don, të bëhet monotone. E kur të bëhet monotone, ajo nuk zgjat shumë. Besimi në Allahun nuk është vetëm rregulla, nuk është vetëm fjalë, por është më shumë se sa kaq. Ai në rol të parë është ndjenjë, është dashuri, po edhe të njëjtën kohë është ëmbëlsirë. Nëse nuk e ndjen dashurinë për Zotin, nëse nuk e ndjen dashurin për profetin Muhammed a.s. nuk keme ja dit lezetin imanit dhe besimit tanë që ti dhe unë e kemi. Besimin e Zot është dashuria më e madhe, apo e sjella ta mbëlsirën më të madhe. Mbëlsira e besimit në Zot nuk krahasohet me as gjatë tjetër të kësaj dynjaje që ekziston mbi sipërfaqen e tokës. Sepse ta ndjesh ëmbëlsirën e besimit do të thotë të jesh i rehatshëm, të jesh i qetë, të jesh njëri që çka do që të ndodh, ti e menaxhon në formën më të mirë. Ta ndjesh besim atë ëmbëlsirën e besimit do të thotë të jesh njeriu më i lumtur në zemrën tënde apo në jetën tënde. Ndryshe nga shumë zemrat të tjera që lëvizin për çdo moment, mirë po ato zemra nuk janë të qeta. E ta ndjesh ëmbëlsirën e besimit do të thotë që Allahu i Madhërisht të ruaj dhe ta ban dritë kado që të shkojsh. Ta ndjesh ëmbëlsirën e besimit ti je njeri i butë. Butësia jote hën në zemrën e çdo njeriu tjetër. Ajo futet në trupin tënd pa e ndihiq, si kur uje që futet në ato pëmët, dhe bëhet njeriu i atil që, nëse i mungon besimi, i ka vdek trupi. Si kur ti mungon lëngu uje një pëme, ajo thahët, me një fjalë je një peshk, që nëse i mungon uje, ajo ngordh. Nëse është në ujë, ai është i gjallë. Kështu është besimtari me iman në Allahun Xhaleshanuhu me besim të pastër. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam i donte shumë besimtarët dhe dinte se të arrish ëmbëlsinë e imanit është kulmi i të mirave të kësaj bote. E ëmbëlsirën e imanit duhemi me kërkuën. Ha? Duhemi me kërku, duhemi me mësu. Neve nuk duhemi me ndëgju ato zërat që thonë për fejë mos mësa shumë, për fejë mësa qysh me morë abdes, për fejë mësa qysh me falë namazin, a gjëra Ramazanin, haqin, këto gjëra, ma shumë mos mësa. Këta janë dashakeqt, matë më dhej të fejës. A i tjetëri thëtë, ku i të shkubre? Po këhu që ka derzën në qëtunë, po a keve së dhja po, po së dhja va keve po, po para një muja a keve po, po ti pëse atja, hoqë dhe mu bëha, ti atë mja kalu hoqë, mjafton, bol, mos asi. Këta janë ma dashakesh të fejës. Të doshurit e mi, feja është një gjë që
për çdo ditë duhet ta shijosh dhe për çdo ditë ti duhet ta ngritësh imanin, nivelin intelektual të njohurive për fe dhe të njohurive në përgjithësi për çdo ditë, se për çdo ditë kur të mësojsh diçka, ti bëhesh më i informuar dhe bëhesh më i përkushtuar. Dhe ti ndin imanin, a sa më pak njohuri, aq më pak punë të hajrit. Sa më pak punë të hajrit, shumë më pak shpërblim në Zotin Xhallashanuhu wa Xhalla Xhelaluhu. Subhanallah, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam fliste gjithmonë shkurt, ama u kuptoi ke gjatë. Ne i besat duhemi me majtë një gjërat 45 minuta për të thonë diçka. Ha? Për të thonë diçka. A i thejke profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, a doni t'ju tregoj për tri gjëra të cilat nëse i veprani me sinceritet, do t'a shijoni ëmbëlsirën e imanit. E shumë këti thanë poja Rasulullah. Tha e para, rruga e parë për t'a shijuar ëmbëlsirën e imanit, besimit në Allahun është, ta duash mu Allahun dhe Muhammedin alayhi salatu wasalam ma shumë se çdo gjë tjetër që ekziston në këtë gjithësi. Mi thonë sot dikujt një besimtarit me dashur Allahun ma shumë se prindin, me dashur Allahun ma shumë se bashkëshortën, me dashur Allahun ma shumë se evladin, me dashur Allahun ma shumë se vllahun, ma shumë se motrën, me dashur Allahun Dhul Xhelal, ko që i merë si fjallë të ronda këto. Ama nëse Allahun nuk e kemi në epiqendër, nëse Allahun nuk e dojmë ma shumë se çdo sen tjetër, atëherë imanin i hynë nuk është në regull me Allahun Xhallashanuhu. Për këtë të dashurit e me vëllezër dhe ju motra, ne i dum fëmijët tonë, gratë tona, familjarët tonë, farefisin tonë, dhe për ta bojmë çmës. Këtë e bojmë nga dashuria që kemi për ta. Kur dashuria për Allahun të jetë më e madhe se çdo gjë tjetër, apo çdo dashuri tjetër, atëherë krejt krijesat e tuna, krejt krijesat që ekzistojnë dhe që i shohim, ata kanë më na dashur neve, kanë më na respektu neve dhe ndëgju neve. E të ndjesh ëmbëlsinë e besimit, do thotë ta dush fejnë e Zotit, ta duash shëriatin, ta duash të ardhmën tone, perspektivën tone, ta duash atë mirën që e posedon ti dhe çdo kush tjetër. E të duash Allahun dhe Muhammedin alayhisalam, do të thotë ta duash besimtarët dhe ti duash ata besimtarë që i bin Zotin sejdë dhe ata besimtarë që nuk i bin Zotin sejdë. Ta duash apo ta arrish ëmbëlsirën e imanit i dën musliman e jo musliman. Ta arritësh ëmbëlsirën e imanit e dënë gjuhën tane, traditën tane, zakonin tëndë. Ta arrish ëmbëlsirën e imanit, e dënë atë dhejën tëndë, vendlindjen tane. Ta arrish ëmbëlsirën e imanit, ti menzi që pret me e taku një njëri të devot shumë të sinqert, besnik, atë dhetar, fetar, menzi që pret. Ta arrish ëmbëlsirën e imanit. Për këtë, thuhet se njëri nga sahabët e Muhammed Mustafas, shokët e ti, ka shku të profeti, është anku, se imami që e kemi afer në atë lagën ton, nuk këndon nga Kurani Kerimi asë gjatë tjetër, mas elhamdulillahit, vesh kul hu Allahu ahad, Allahu samet, surën Ikhlas. Dhe shkunit të regun Muhammedit a.s. Profeti ju thatë, shkoni dhe pytni atë imam, për çka e këndon këtë sure, veç këtë sure, ndoshta nuk di tjetër, për çka e këndon? U kthy dhe e pytën. Imami po thot, e këndoj këtë sure, se pasha madhnin e Zotit, mas shumë ti e du këtë sure. Kul hu Allahu ehad, thuaj Allahu është një, Allahu samed, i përjetëshmi, lem jelit, s'ka lin nga askush, o lem julet, dhe prej ti nuk lin nga askush, o lem jekun lehu kufuan e had, kur ka egzistu Allahu, s'ka egzistu asgjo,
po edhe kur do të ekzistoj Allahu, nuk do të ekzistoj asgjë, vetëm për dashurinë që e kam për këtë sure, vetëm për këtë arsye e këndoj. I kthyn xhevab Muhammed Mustafa se ai tha: "Thuni atij njeriu se Allahu xhaleshanuhu e don atë njeri sepse ai e don kaptinën ikhlas, kul huwallahu ahad." E kush i do besimtarët, kush e do Kur'anin, ai e don Allahun Dhul Xhelal dhe Muhammedin alayhisalam. E profeti i Zotit kur të bëhet po tregon ngjarje kur të bëhet kiameti. Ngjarje bukur e rond, e frigushme, një ngjarje që do ta shijojmë, do ta përjetojmë gjithë. Profeti Muhammed alayhisalatu wasalam tha: "Po i thojnë, kur bëhet kiameti?" Muhammed Mustafa e tha: "Çka ke përgatitur për kiametin?" Ky shok ju përgjigj: "Wallahi, unë nuk kam bërë shumë punë, por unë dua Allahun dhe dua ty ja Resulullah më shumë se çdo gjë tjetër." Pas kësaj profeti Muhammed alayhi salatu wassalam i tha: "Ti do të jesh me ata që zemra jote i don." Ti ke më konë me ata që zemra jote i don. Kur shokët e tjerë ndëgjun këtë thonje, fillun të qajnë nga gëzimi, sepse të gjithë e dojshin Allahun dhe e dojshin Muhammedin alayhi salatu wassalam. Shiqani vllazër, edhe ai momenti më kritik i dorëzimit të shpirtit, njeriu i kërkon dhe ja paraftyron shejtani dhe me ata që ka punu, ato gjëra që i ka dashur dhe ka punu me të, e të tjerat me vlerë i ka anashkaluar. Shumë njerëz kanë më kujtuar në atë moment ato gjëra, se shpresojnë se mos po mbojnë zgjidhje. Për këtë vazhdon thonja e Muhammed Mustafa, e dyta, tha: "Ta duash tjetrin vetëm për hir të Allahut. Të mos duash tjetrin për interes, sepse sa do i madh që të jetë interesi, ai mbetet i vogël, sepse është prej dhëjut, ndërsa ta duash tjetrin vetëm për hir të Allahut Dhul Xhelal, aja ka më të shtun bagazhin tënd, ka më të shtun në xhirollogarinë tënde, ka më të dhon mirësinë këtë botë dhe në botë tjetër." Për këtë tregohet për njërin nga imamët e mëdhej, Ahmed ibn Hanbali, një dietar shumë i madh. Shkoi nga Bagdadi në një vend tjetër. Nata e zuri në një xhami. E zuri nata në një xhami, u fal namaz i acijes, po presin pak xhamati, dulën të gjithë, imami po rrin. Mirë po vinë ato përgjecat e xhamisë dhe i thojnë me dal jashtë. I thojnë: "Un jam musafir, po du me bujt këtu." Thot: "Nuk lejohet." Edhe nxjerrin me dhunë nga xhamia. Shi i madhroke. Erë një person dhe e po, tha: "Çka bën ti?" Tha: "Jam mysafir, kam betën në rrug." Tha: "Hajde tone." E qaj në shtëpi, ja dha robat e veta, i ndroja të roba, po hajnë, po pinë, po imami, po habitët me atë pronarin e shtëpijës. Ai shumë e përmen ke Zotin, shumë e falenderoj ke Zotin, shumë e madhëroj ke Zotin, shumë dërgoj ke salavat Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. E imami po i thot: "Njerëz të këtill nuk kam taku, po po du me përfitu nga ti diçka." Tha: "Urna, a ti ka pranu Zotit duat që i ke bati Zotit?" Tha: "O vllai nderum," se kjo nuk e di ke që është ima, "o vllai nderum," tha, "deri më tash, çka ju kum lut Allahut Dhul Xhelal, Allahu mi ka plotsu duat, mu ka përgjigj në lutje. Tham kam bet një dua që Zoti inshallah ma realizon, e kam shpresë të madhe në Allahun Dhul Xhelal që Zoti ka më realizuar dua." Tha: "Cila është?" "Jam të lut Zotin Dhul Xhelal më taku me dietarin më të madh të umetit të asaj kohe, Ahmed ibn Hanbalin." Filloj me çojt imamit dhe i tha: "Allahu Dhul Xhelal ta ka pranu, për më ta pranu ty duan, ai njeriu, ai përgjeci i xhamisë, um ka nxjerr jashtë, um ka lënë në shi, e ti um morre." Tha: "Un jam Imam Ahmed ibn Hanbali
dhe u bizu shumë dhe u qunë dhe u përqafunë. E imami për i thëtë, po ti kush je? A i tha, unë jam Ishak ibn Rahawija. Filloj imami me qajtë. Tha, subhanallah, që sa jam të lutë zotin, më më taku me këtë djetarë. Se edhe kënë joni prej hoxhëllarëve shumë të mëdhej të asaj kohe. Mirë po, dashurit e mi, nuk ishin telefonë ata. As nuk janë taku në ndonjë qendër tregtare. As nuk janë taku në një konferencë për shtyp. Mirë po i ka takuën Allahu Dhul Gjelal që ka pranu duat e tyve. Përmes duave, afirmohemi unë edhe ti. Përmes duave, Zoti Dhul Gjelal na takon me njerës të veçantë. Përmes duave që i bojmë neve, Zoti na i plëcon dëshira dhe na i realizon ato. Andaj, të duash vlahën tënë vetëm për hirë të Zotit, do të thëtë, mja qajtë halin atina, kur a i ko halë, e të mos bëhesh sikur nuk ndëgjon, se ka shumë nga njerëzit thotë, unë du filanin, unë respektoj filanin, unë asi, mirë po kur ti thush, po ndimoj vese filanit, që kjo që po thuti, ka këtë halë, ka këtë brejnë, ke ka, po më vjeke që i ka ndodhë, po s'kam shkam i ba, a i shpijen e vetë, unë shpijen teme. Ti nuk jetë dash, ti nuk jetë duke e respektua ta. E ta duash vëllahën tënë për hatër të Zotit, do të thëtë, ta vizitosh ata. Ti ndimojsh ati. Ti esh afër problemeve dhe të loshëve të tina. Një person u nis për çku për ta vizitu një vëllahë të vetit, që e konsideroj ke vëllahë të fesë. Nuk e kishte fare fesë, as gjo nuk e kishte, as miqësi. E Allahu Dhul Gjelal e dërgoj një melajkët e ajë. Melajkët kanë mundësi me u personifiku në formë të njeriut. Sikur që edhe shejtanët e kanë atë mundësi më personifiku në forma të njerëzve, përvesh në formën e Muhammed Mustafas. Ha? Allah, Muhammed Mustafaja ka thonë, shejtani ka mundësi më personifiku në forma të njerëzve, përvesh në formën time, nuk ka mundësi, do thotë, më personifikuar. Një paka njerë ku shkojnë të falturët, të do magjistarët, të njësa njerëzët, Allah, po del, filoni, po del, filonia, po del, e trishtën njëri, krejt e trishtën. Kusha të jamësu? Shejtoni ashtë jamësuar, sa i nuk ta një antarin e familës, as nuk ta di ka e ki hymjen shpe, as nuk ta di ku e ki bunonin të shpia, as nuk e di, do thotë, se qëfar kere ki, po a i shejtan ashtë, e shejtoni i ka dhënë, do thotë atina. Edhe me lojke apo personifikohet në formë njërit dhe po i shkaj. Për ku je nisë? Tha jam nisë për tek filani, e kam vla po du me shku me vizitu. Tha me siguri po të ledhë ka ndonje biznes, ndonje trekti. Tha jo, valojvish për njërët zotit. Tha me siguri ndonje miqësi. Tha as miqësi, vish për njërët zotit. Tha pse? Tha unë e du shumë. A i tha, ajo me lojke, tha, Allahu Gjeleshanu hu, më ka dërgu, më të thonë tyje, se në ditën e gjykimit, do të ketë njerëz që i kanë ftyrat plot dritë, ata janë në podiumet dritës, nuk janë as profet e as dëshmur, po profetët dhe dëshmurët ja kanë zili këti njeriut. Ata janë njerëzit që deshtën tjetrin vetëm për hirë të Allahut Gjeleshanu. A ditë kur njerëzit kanë frikë, ata nuk frigohen nga askush. Dhe i tha, ashtu qyshe dënë të filonin, Allahu Dhul Gjelal të dënë tyje. Andaj me dosh dikan, vish për Allah, Allahu Dhul Gjelal të dënë, ashtu qyshe dënë të filonin. Kurse dikush bëhët falc, thë të në du, të respektoj, të arrejnë shpinën, kret, Allahu e obligën një me lojke me thonë, puna jote, veprimtaria jote, është të rajt, sa të thonë të vërtetën, fjallë që je duke jetë ja thonë ati personit, janë gënjeshtër, nuk janë do thotë të vërteta. Dhe nuk keme u shpërblyen me këtë që po ja thuan ati njeriut, përvec se të kundërtën do thotë keme morë. Dhe krejt në pjesën e fundit të kësoj thonje, tha, e treta,
të urrej njerion, apo të urrej njeriu vetë vetën me u kthy në mos besim, apo me u kthy në mos të vërtetën, ashtu qysh e urrejnë vetën me u hodhë në zjarë. Do shurit e me, e keni pa një pjesë e njerëzve, e kemi pas edhe pjesë gjamiës, kemi pas edhe pjesë punëve të hajrit, i kanë lanë. Një pjesë të juve kemi pas në zonësat gjamiës. E kanë lanë, leje që e kanë lanë. Kanë filluar edhe rrugëve të liga me i. Kanë filluar, neve kemi mësu këto haramët mos me vjedhë, sota jesh buhajnë. Neve kemi mësu në këto, se alkoholi është haram, nuk duhet me përdur, ajë dhe thotë sot e përdur. Neve kemi mësu se ofendimi, shamja nuk banë, ata sot e ndëgjojnë, dhe thotë duke i përdur, ata fjallë dhe ato terme. Ashtë dhe thotë për më të dhimëtën, nëse të thuët lere besimin, ose për ndryshe ti do të futësh në zjarë, ti duhesh më u hedhë në zjarë. E jo me lonë besimin e Allahun. Të gjithë kemi përjetu rrugën e keqe në një forma për në formën tjetër. Ma dje mund të kemi qenë edhe pjesë të rrugës keqe, por Allahu i madhërisëm na ka marrë si me dorë dhe na ka nxjerr nga ato punë liga, na ka nxjerr në punë e hajrit. Urreje kthimin në ato punë të vështira dhe të liga. A e falenderon Allahun për këtë gjë apo të duket se besimi është një formë jetese dhe asgjë tjetër? Ne i falmi, agjerojmë edhe na ka bën si një rutinë. Jo për mendim, po si një rutinë. Ta urresh kufrin e ta duash besimin, do të thotë të thuash gjithmonë, o Zot, ty të falenderoj, sepse ti më shpëtove mua. Ti më bëre më të dobishëm, ti më bëre më të dashur për babë, për nonë, për bashortë, për evlat, për njerëz në përgjithësi. Ty të falenderoj se ti më udhëzove me u bë punëtorunë, me dashur punën, mos me urrejtën, me urrejtën shëtitjen vërdal dhe me ashtri dorën dikujt, po e mbjellën e gjoksin tim dashurin për punë. Ta duash besimin do të thëtë se ti sakrifikon gjithë shka për ta. Kjo është besimi me jandia mbëlsirën besimit. Pse Ibrahim a.s. u hodhë në zjarë? Ata dy javë, ata mushrikët bajtë ndru edhe bën turat të druve, ja vendosën flakën dhe i than Ibrahimit a.s. A don me mohu Zotin apo po don me u hodhë në zjarë? Ibrahim a.s. i tha, po e zgjedhi me u hodhë në zjarë se Allahun nuk e mohoj. Dhe në qëtën bizjarë, po Ibrahim a.s. i kishte një besim i mund të mund Zotin, se çdo gjë që e bën vetëm për Allahun nuk dijek zjarri kësaj dynjaje. Dhe e di këtë dytën se zjarri kësaj dynjaje në krahasim me zjarrin e botës tjetër është dallim shumë i madh, gjigant. Është do thot dallim. Dhe të njëjtën ku nuk kërkoj këndim nga askush. I shkoj Gjebrail emini dhe i tha, o Ibrahim, a ki nevoj? Tha, nuk kam nevoj. Tha, për mu? Tha, për ty jo, s'kam nevoj. Për Allahun? Tha, për Allahun po. Dhe Allahu Dhul Gjelal ja urnoj zjarin, ja naru, kuni bërdën, o selamen ala Ibrahim, o zjarë, t'jesh iftaht dhe paqësor për Ibrahimin a.s. U fikën drut kret, mbet Ibrahimin a.s. dhe Ibrahimit a.s. nuk ju ka djegë as likura dhe as gjatë jetër. Ulemaja thojnë, i tha Zotë i zjarit, t'jesh iftaft dhe paqësor. Thanë pse? Se si kur ti kishte thonë, t'jesh vetëm iftaft, përsëri Ibrahim a.s. i kishte me vdek mbi zjarë nga tëftaftit. Po i ka thonë iftaft dhe paqësor për Ibrahimin a.s. Ka shumë njerë që jetojnë në këtë botë dhe nuk kanë dëgju për pejgamberët e Zotit. Nuk din as gjarët fejsë, nuk din as për Koranin, nuk din as për namazin, as për agjerimin, as për Zotin, as për profetë e Zotit. Gjbëhet me këta njerës, qka bëhet me këta njerës? Kur ata vdesin, Allah i madhërishëm është i urt dhe i drejt. Kur i rinjall këta njerës i pyt,
Shumë interes është. Dhe ju thëtë, a e njeni librin e Zotit ju? A ju ka ardhë profet juve? Ata përgjigjen ju. S'na ka ardhë profet, as nuk e njomi librin e Zotit. Dhe. Allah i madhreshëm i pyt, a besoni në Zot? Të gjithë i përgjigjen një zëri, po, besojmë në Zot. Atëherë Allah i madhreshëm u thëtë, para jush ka dy vende, dhe ata i shofin. Njëri është zjarr, e tjetëri është xhenet, parajs. Kush beson tek on, let futët me shpejtësi të zjarri. Dhe jo tek xheneti, tek parajsa. Ata që janë besimtarë thunë, i thujnë Zotit, si dush ti o Zot, yni, dhe shkojnë drejt asaj që duket si zjarë. Por, në fakt aja është vetëm pamjen e jashtë me e ka zjarë, aja për mbrenda është xhenet. Kurse, ata që besimin vetëm në fjale kanë pas, dhe i thanë Zotit, për nga mërës në kanë orënëjve, liber s'kemi pas, ama ty të besuim, ata nisën drejt zjarët, por e ndrojnë rrugën dhe nisën drejt asaj që nga pamja jashtme është xhenet. Dhe futën ata, e aty nuk është xheneti, aty është zjarë. Çka kuptojmë me këta kanë thonë ulemaja? Ulemaja kanë thonë, kjo është thonë Muhammed Mustafas, thëtë që një pjesë e njerëzve qysh i ka mashtru këtë dynjo? Kanë mu konë të mashtru edhe në botën tjetër. Qysh i ka mashtru këtë dynjo? Kanë me qenë të mashtru edhe në botën tjetër. Ky është besimi në Zot dhe këtë besim nuk duhet ta krahasojmë me asgjë tjetër. Duhet t'i lutemi Zotit natë e ditë duke thonë, o Zot, tim që më shpëtove nga rruga e gabume dhe më fute në rrugën e drejtë, mi forca këmbët e mija në këtë rrugën e hajrit. Natë e ditë, dhe në fund, mbetet shpresa jote dhe jemja vetëm tek Allahu Dhul Gjelal. Dhe këtë shpresë, këtë besim, kur ta nxjerrmi në besim dhe në praktik, atëherë do thotë kemi me e shiju ëmbëlsirën e këtij imani. Dhe nga njëherë thëjke profeti Muhammed alaihi salatu vesselam, një pjesë të besimtarve dhe besimtareve të sinqerë dhe të sinqerta, i veprojnë disa punë dhe knaqen me disa punë në dynja, sa që thojnë, si kur në xhenet ti kemi këto kënaqësi, kanë me qenë të mjaftushme. Si kur në xhenet ti kemi qëtë kënaqësi, kanë me qenë të mjaftushme. E Allahu Dhul Gjelal, kënaqësinë e kësaj dynjaje, krahasim me knacin e botës tjetër, është si kur dalimi në mes natës dhe ditës. Allahu Dhul Gjelal na bën nga besimtarët e sinqert. Inshallah Allahu Dhul Gjelal na i bën të mundur që këtë iman që e kemi me këthy në vepra dhe me shëndru në ëmbëlsirë, besoni se kemi me qenë njerëzit më të formum, më të dashur, më të përgatitur, më të dobishëm për vete, për familje dhe për shoqëri. Allahu na boft nga këta, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh.